Trajtimi natyral për varigjet me hudhër, limon dhe vaj ulliri. Venat varikoze, ose që si njohim ndryshe varigjet, janë një problem shëndetësor i përhapur gjërësisht në botë. Bëhet fjalë për një zgjerim aspak normal të damarve të cilët dallohen lehtasi në ndëkur. Varigjet shfaqen kryesisht në zonën e pulpës së këmbës dhe të kofshës. Venat e ajntura mund të shkaktojnë një sër simptomash të pakëndshme, siç janë dhimbjet, ndjesia e djegjes, rëndesës, pickimit dhe ngrirjes së këmbëve. Kura në fjalë përmban dy përbërës kryesor e të rëndësishëm siç janë hudhra dhe limoni. Hudhra është shumë efikase kundër varigjeve, sidomos nëse konsumohet ose përdoret për lëkurën e lëkurës. Limoni përmirëson qarkullimin e gjakut sepse përmban sasi të larta të acidit citrik. Të dy këto përbërës kombinohen shumë mirë me vajin e ullirit, i cili fal yndyrnave mono të pangopura ushqen lëkurën dhe e bën atë më elastike. Kura me hudhër dhe limon kundër varigjeve. Për përgatitjen e kësaj kure natyrale ju nevojiten 10 thelpin hudhër, lëngu i një limoni, 200 ml vaj ulliri, gjysmë gode ujë me gjel aloe vera, 20 pika vaj esencial rozmarine. Përgatitja. Për përgatitjen e kurës, ekspertët rekomandojnë pastrimin e thelpinve të hudhrës dhe shtrydhjen e limonit. Hudhrat duhen ngrirë holl dhe më pas duhen hedhur në një kavanoz gjelqi bashkë me lëngun e limonit. Shtoni vajin e ullirit dhe përzieni mirë me njëri tjetrin. Mbylleni kavanozin dhe lëreni për 21 ditë në një vend të errët. Pas 3 javësh, kullojeni lëngun dhe hidhni mbetjet e hudhrës. Shtoni gjelin e aloe verës dhe më pas vajin esencial të rozmarinës për aromë të mirë dhe kura është gati për përdorim. Kjo kur mund të aplikohet në lëkurë çdo natë për para gjumit. Lyeni me të varigjet dhe më pas mbështilleni me një nap. Kurën mund të përsërisni edhe në mëngjes. Trajtimi është efikas nëse kura përdoret regullisht. Kura parandalon formimin e varigjeve të reja dhe pengon për hapjen e atyre ekzistuese.